Shihritja si nuset e ria, ka vishur një fustan si te vojzrave të ria. Shihrit e Behluli vazhdon të jetë njëra ndër këngëtoret më të doshura për publikun ton. Ajo vazhdon të jetë shumë aktive në rrjetet sociale, me postime të ndryshme. Në fotografinë e fundit, ajo është shfaqur e veshur me një fustan pink. Shihritja, me këtë pamje, po duket si të ishte vajzë e ri. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.